Hetimi i vrasjes së vajzës keniane Joy Ajo vjen ende të zvarritet nga prokuroria. Edhe pse kanë kaluar një vit e 9 muaj nga ngjarja e rëndë, ende autoritetet shqiptare nuk e kanë zbardhur. Prokuroria vijon të jetë në pritje të letërporosive nga autoritetet keniane, por pa rezultat. Prokuroria e Tiranës ka kërkuar nga autoritetet keniane që t'i vënë në dispozicion autopsinë që i është bërë 22 vjeçares në morgun e spitalit ku ndroi jetë, por edhe të marrë në pyetje në nënën e vajzës keniane ku do t'i përgjigjet disa pyetjeve lidhur me ngjarjen, por edhe për disa sende të Joyt, si laptopi të cilin Rutha Bongo e ka marrë me vetë në Kenya. Edhe vetë nëna e Joyt prej kohësh i ka dërguar email autoriteteve keniane lidhur me letërporosinë, por ende nuk i kanë kthyer përgjigje. Por orët e fundit, nëna e vajzës keniane kontaktoi News 24 me shqetësim se një adresë me emër fake në Facebook e emërtuar bashkia i ka shkruar asaj duke ju prezantuar si një agjenci që po investigon çështjen e Joyt, duke i thënë se po kryejnë hetime për vrasjen me qëllim që të bëhet drejtësi. Kjo adresë fake e pyet Rutha Bongon se ku dyshon dhe nëse mendon se shoferi kazinos është i përfshirë në krim. Pasi Ruth ka pohuar, adresa anonime i shkruan se shoferi mund të jetë shtyrë edhe nga persona të tretë, dikush që ka njohur qëllimet e tij ndaj Joyt. Në fund i thot se do përpiqet të konfirmojë teorinë e tyre sa më shpejt lidhur me të vërtetën. Nëna e vajzës dyshon dhe mundohet ta marrë me videokamera këtë adresë. Por telefonata u bllokua dhe akaunti u mbyll. Nëna e Joyt dyshon se personi që i shkroi mund të jetë një nga autorët, bashkëpunëtorët apo ndonjë i penduar i përfshirë në ngjarjen e rëndë. Nuk përjashtohet as mundësia që mund të jetë ndonjë tentativë për të penguar dhe devijuar hetimet apo për të marrë informacion rreth çështjes nga nëna e Joyt. Kujtojmë se që prej 14 gushtit vitit 2022, vajza nga Kenya u shtrua për kurim në spitalin e traumës pasi u dhunua brutalisht dhe u hodh nga kati i dytë i banesës ku jetonte në rrugën Pandeli Evangjeli në Tiranë. Pas 6 muajsh në spital, Joy u kthye në vendin e saj në Kenya, aty ku edhe ndroi jetë në spitalin Kenyatta. E reja punonte në një kazino të Tiranës, ku jetonte prej kohësh së bashku me disa shoqe të saj nga Kenya.